Po ku je, o ku je? Keni orë, keni orë. Ku dole? Si ku takojnë ata? Hajde, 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 u bë koha, hajde. Kush do paguaj? Po çfarë thua ti? Kamari. Ke marrë masa do. Po janë marrë masa të bërë. Ke marrë masa. Po çfarë thua? Ka marrë pa drejt. Ka marrë pa drejt. Unë kam javë Ramazan. Jam pa drejt. Do jam tash me. S'keni ardhur nga mblodhi njerëz. Ka vetë drejt. Shiko, do na mbash mirë se jam me ca miq kemi një sebep. Urdhroni. Ça bëhet vlla? Si e, Mirë, nga shtëpia mirë. Mirë. Si jeni juve, ë? Me kratleta. Si e vlla? Magji vlla. Magji. Si e? Si e? Mirë. Qa bën? Urdhroni. Na, Sa mirë ore. Ça thënë ore. Una ka sjella i kape, kape rrotën e mishit aty, aj. Ju rreftohet ajo. Po që nga se bem duket, e? Normale, serioz. Si jeni? Po e tha njerësimi. Kush thjeshtë? Le tash mo, mo, e, mo, mo e bulloni kamarieri se është çuni çuni i vogël. Po këta, tash i dëgjoj gjatë, do na biesh ca mesore, ca salladurina, gjëra, Ka pak po, nuk është nevojë. patëllxhane, djathë mbushur, këto gjëra ke parasysh. Do ta sjellësh edhe një kec, O, të keqe do. të jetë i plot. Si burrat e ke bërë. Na sjellësh edhe Bërë si burrat. 2 litra raki t'i pim këtu me shoqërinë. Ndonjë ujë dëshironi apo? Po iko ça. Homoseksual jemi ne? Edhe bëj kile, jo litrat. Pshe, bela e madhe me këta. Miku, po ça se bepi kishe? Ta se bepi është fantastik. E po na e thuaj. Po dale tash, po nuk ka lezet, ua them kështu, pjata të bosh, gota të bosh. Tamam. E paske se beb të rëndë, duket. Se beb? Mos ka dalë lotua për Amerikë. Jo, jo, jo. Jo, aq, më i mirë. Po të kanë marrë shtëpinë për pallat? De jo, më i mirë e buri. Po ku e Mo të ka lënë gruaja, ore. Je, jo aq i mirë, jo. Do ishte fantastik. Aty do pinim 3 ditë rresht, bualla. Ajo do ishte e përkryer. O, të keqe. Të shishen do i lësh këtu. Po. S'bë vaki, Ju bëj mirë. Lëvisk. Gjerdani, kape Gjerdanin. Shi gëzuar për Po dal, po të kisha thënë se bebi isha buri. Jo, më fal mo. Nuk e dja. Më thash se e bëm. Bërë me të keq. Ishte nga tres. S'ka problem, a i gëzuar e ti o buban. Gëzuar. Kujt ishte? Balter mbusha. E dashur. Zjarr ore. Ha? Zjarr, Shumë e zjarr. mirë, është e dashur. shumë. Raki e mirë, cilësore shumë duket e pi pa ile. Tashi, Tash, hajde. do ta ngrem këtë ja Ngrem. për sebebit, Po prito të piv gjerba, prito. Prito s'ka thënë lajmin akoma. po dale. Jo, më fal Mo mo. prisni qef. Jo, për sy të ballë. Se nuk e bëri me të keq tani, mos e vër deri angjes në fyt tani, po ja merr për keq aty. Mo prisni qef. Se thaj. Ore mo prisni qef, o s'ka gjë, ka raki plot, të derdhet raki alum ka vlla, mos. Po jo, se unë nuk e bëj Jo, ashtu. bushe e një, ta pime ne. Tashi, o, erdhi mishi, shmotoj. Shmotoj rrypit. Dhe. I ke voltën, shmotoj voltën. Dhe. A, një një pse. Ja shtrije këtu ja. Po, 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 shpejt. Po ça mishi, ore. Edhe shumë shpejt ore, na knaqet. Kontroll, ja erdhi, erdhi djali me gjëra. Po dale. çi do, burr, çi do? Gjimoje. Po kemi babuçin, po çi do? Gjimoje, ja, ja. Dje njova veten. Ata dy kanë mbaruar punë. Ore. Miku po s'na the ore se beb, na tha se bebin kështu. Ë? Na tha se beb. Jo dha mundësi. Po s'na the se bebin o miku. Nuk ua them, o. Po kemi 3 orë që pimë o burr. Ore, nuk ua them, them. o. Mos e pensiono. Kë çështje pensioni. Ti se nuk ua them unë. Nuk ua them se nuk kemi pirë mjaftueshëm. Ne mund të pinim të bëheshim dhog. Po kush të na tha ty o vlla? Ta mbush brazili. Opa. Opa mbaje. Edhe ti, Un kam duket. na i thua ne. Po është se do na thoj se bebin o. Tashi, nuk ua them Po si se edhe për një arsye tjetër. Dua të jetë këtu Hasan Beu. Kush? Hasan Beu të vi këtu, t'ua them, si ja them, juve t'ua them atje. Po çfarë Hasan Beu, Hasan Beu? Ai e do me se s'ben. Po nuk e kemi më. E do me se s'ben. Është jemi lokalit Hasan Beu, miku. Ua, ç'i bëjmë? Po nuk bëhet alla, po thua. Ai e do me se s'ben. Po tani që të gjej ma sa më bëjmë dhe. E maj mend. Se mban mend. Nuk e maj mend. Të marrë kjerë grua nëse jo. Sa njerëz kam pjerdhur. Po se po fle me mama, me grua. Alo, për qa festojmë ne sot? Oh, që bëjmë babare. Oj! Pa të ngur. Hajde gëzuar, të dhëroje, të dhëroje, të dhëroje. Bushje Po më fushë, se bushë. Bushë, bushë. Çuna të bëjmë pak pagesën të mobil lokalin? Qa do t'je? Bro. Ne u bëm me djalë. Kush je ti? Kamarieri po. Po ne u bëm me djalë, shifja u do. Ja të ti për pagesën. Po e tiroj djali aty po vajti ora 2 do mbyll lokalin vlla. Le ta mbylli, le ta mbylli lokali ti. Dala i ka lokali. Le ta mbyll, është lokali tia. Vemi te Belene, am pim të zambeu te Belen. Hajde. Te Belen kush do na çon te Belen? Çoj unë. Po vesh te Belen. Am çështë një çik mua. Ço se s'ka patja. Çoraj. Kush e mban rakin? Ço. E mban. Ço. Ço. Kem bal. Ka që e mban. Atë te Belen. Po, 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 sa pas papir ky more po. Taksi. Taksi. Sì, eh, voglio andare a Tirana. A Tirana. Hajde, hajde, vieni conmigo, hajde. Hajde, hajde, hajde. Hajde, hajde, ndihmo shokun. Le shqip. Eh, que, que fa, Ja. che fa sta gente? Eh, turisto si ty, andiamo la Tirana. Tutti per Tirana? Tutti frutti, futu brenda, hajde, opa. Kape. Madonna. Madonna mia. No, no, no Madonna, Sinan Hoxha. Sinan. Vetëm Sinan Hoxha. Tutti frutti de kelas, de kelas de gilabas, de kelas de Eco të ropt, ec. Bello bukur Tirana, ha, bello. Sì, sì, certo, certo. Është, është, e ka bërë ai, e ka bërë ai, po tani është brenda. Ë, alla Gione, Prigione. Prigione. Ë, come ti chiamo? Ah, mi chiamo Paolo. Paolo. Mi chiamo eh, Contento, Gëzim. Gezi- Gezim. Ë, ky këtu është Hans from eh, Germany, Gjerman ky. Piacere. Ajo, ë, ragazina edhe ai aty, Hello. Jacques Eraku from Francia, Jacques Raku, è piacere Jacques Raku. edhe Hanush në fund ai Hanush. Hanush! C'era Nushi. Tu Italia, Albania, Germania tu, Francia, Hungari, k- Mondial, campionato mondial. Sì. Eh, ku do shkojmë Tiranë vlla? A donde vamos la Tirana? ANT. E në të. NT. E në të, të gjithë për e në të jeni ju. Sì, sì. Ue. Po e në të është hotel vlla, hotel. No hotel, eh, eh, dottor Giuliani, ANT. Të gjithë për të doktor Julian jeni ju. Si. Ue. Po mirë, ju çoj unë. Okej, okej, okej. Vai, vai, vai. Shpejt. Aspettami per favore. Pore të pres unë, alla parcheggio, alla parcheggio. Sì. Hajde, të shkuara. Amo zemra. Po i që ja, kam sjellë ca turistës së murtës të Itali. Po jo mo jo se nuk ishte ngjitse, po... Po të vit tjetri nga anë e anës për të shëruar në Shqipëri. Kur them unë është alean dhe joti. Nëse, qa po bën ti zemra, qa ke veshur? Ha? E, ika u se erdhën këta, ika. Po tutti la hunda? Tutti, tutti. Eh, sì. Sì. Edhe ti o Anush? E, una. E po hani pak shpejt se do laj enët unë. Duhet të lexoj dhe për kursin e patentës pastaj. Në një kurs gatimi të kishe bërë. Si the ti? Si the? S'të pëlqeu gjella aty? Ça gjelle? Gjellë për derr? Je i arrestuar për përbuzje dhe përçmim ndaj gruas. Edhe tallje. Edhe tallje. Po të thoni ore, jeni në metro. Hajde lëviz se do të ngrejmë në krahë tani. Apo 100 dhe 200 kile. Je i arrestuar për përçmim dhe përbuzje ndaj qytetarit. Dhe tallje. Edhe tallje. Po jemi koleg, o koleg. Ec tani, ec, ec, ec. I nderuar gjykatës, po nuk i tha gjë, more, humor, humor kot, humor familjar, e, si i dal pazari. Ulu, ulu. Zoti gjykatës, ishte keq kuptim. Nuk doja ta ofendoja zotrin për peshën. Bëra thjesht shaka, buri thot. Jam aq i zgjuar sa ta di që mos të shkel ligjin. Po pra se zgjuarsia është arma më e fortë e policave. Po jo, por po, unë jam njeri i ligjit, por nuk... Ishte thjesht një koment. Ore, po këtë ligjin me vdekje kur e nxorën. Këti të shëndoshi do jam mat unë se s'ka nevoj për nishan. Duket mirë këta. Po. Pyesi mirë. Shkojmë të shohim. Po e pyetura pa lekë është sikur. Po normale. Duket interesante. Pyetura pa lekë është. Si je? Përshëndetje, si jeni? Përshëndetje, si jeni? Mirë. Pam atë banerin atje jashtë edhe ishim të interesuar për turet me varkë. Po, pa tjetër, ne ofrojmë udhëtime ditore në Karaburun dhe në Sazan dhe vizitojmë të gjitha shpellat dhe plazhet e Karaburunit. Të gjitha? Të gjitha. Po sa kushton? 30.000 lekë për person. 30.000 lekë për person? Sa mirë, shumë mirë. Shiko se nga që do lëvizim ne, të do marrim diçka, do vim prapë, ka harruar gruaja shapka. 30. Super, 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 super. Po pse dolëm o caci? Si pse dolëm është shumë shtrenjtë, 30.000 lekë. Hajde se do gjejmë, e njoh Vlorën, unë jam nga Pogradeci, ja këte. Hajde, bot, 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 hajde, bot, bot. Bot, bot, brother, bro, Si je? bot. O, shqiptar, ore. Po shyqyro të flasim çik shqip se na mori malli aq. Qa thua të huaj bam, e? Po qa ku ke, ke turista këtu ti? Qa, na fal zonjë për fjalorin, por na kanë sjellë në majë tundës, na kanë sjellë me lajme propaganda gjëra koti. Po t'ju çoj turin në një vend ekzotik, fantastik, ë? T'ju gjestis unë në ca gjire vende. Sa kushton? Po pse vret më ndjenë, do rregullohemi jo burri dhe. Jo, po sa kushton, se e vrasim kështu. Po hajde 14.000 lekë dy bashkë, 7.000 lekë secili. 7.000 lekë? Shiko super. Super. E. Po po t'ja va. Po t'ja va, ku do gjesh më mirë atë shqipja. Ua, na bëshi pagesën tani se na ka ndodhur keq kuptime, jo më humbi portofoli se në det jemi vëlla, merret vesh tani. Po vjen keq. Po ma merr për keq. Ti je vëllai. A, të keqen, rrofsh. Vazhdojmë tani ikim në Të dhash një zeqe. Po, një zeqe. Nga dielli. Va, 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 va. Va. Do më japësh një njeshe. Ua, po ç'pas ke qenë, ore, ko, ko there, ko there. ore. Do më jep një cigare mua se kam fundit të... Se pit, As zonja si... Jo, nuk e di, jo. Ja, e? se le të shtëpisë. Mirë, hajde vazhdojmë për te jahtin, e. Jahti? Po, qa thua, hajde. Ua, pas ka jaht. Po Jo, se. po ka jaht me 7000 lekë, ata që ka jaht me 7000. Po, ne të kënaqemi Po ka jaht me 7000. Po jo burri di jaht me 7000, po me treta po. Hajde, hipni, urdhoni. Ore, ky është skafi? Ky është, ky është, po hajde, urdhoni, urdhoni saj, hajde. Ma dorën ndihmoj. Rëndësi ka eksperienca, rëndësi Madam, ka. opa, ashtu, urdhoni, zotri. Welcome to the board. Tashi, ti do mbash të kovën, ti do mbash kallëmin. Se jemi pa dokumenta e po na ndalon njeri, po peshkojmë, jemi familje. Po kova. Kova do na duhet, mos e vrimën ne. Po vlla, po nuk na le kjo ne? Po nuk na leo dhe po na la do e shtymë, se çajemi në ngordhje. Avash, avash, mbani, mbani fortat. Tri gjë që ka të kapon. Tri gjë kapon, po bene. Po, po. Ashtu. Ja. I qa mama. Mezi merr, mezi merr, po kushtrohet, i luan fe kjo kushtrohet. Valla. Ore biço! Qa thua, kokë tënde? Ka vënd vaj todo. Ja me sa miqtë e mi. A këtyri që erdhën? Ne vi deri në Sazan të marrim çifiç, që shoku tim që ka ngelur. Në Sazan! Au! Është eksperiencë, është eksperiencë. Është eksperiencë. Pyk të dhefsha lodrën. Mbaroi benzina. Jepi një çikë me duar sa të dalim në breg. Por e jepi, ore. Po vlla, po kemi e shumë? Kemi e ca. Ni. Po, ka me këta të lodhurit e Vlora po Tropical. Si si bëj, sikur po bëj qef me shampanja, me gjëra. Është të qefi, ore. Parajsë. Qa parajsë, ore, lango, parajsë ashtu. Qa, lagu me shampanja aty, me, me bira. Po vlla po na lage gruan o burrë. Sa gra ka lagur bobja në këtë skam, na bëj gjuar. Bëj gjuar me shumë. Zonje, bëni qef, bëni qef, mos të duke sikur bëjnë ata shumë qef se Ka mund qefi o burrë. Hani në një gjë, hani në një gjë tani këqeni, hani. Urdhëro zonje panine. A inshallah se cili urdhëroni, t'ju bëj mirë. T'ju bëj mirë, zonje nderuar. Hani gëzuar. A s'ke ndonjë gjë tjetër më vlla? Kam, po besoj je me burrin, nuk e ha dot. Çfarë ka thënë? Ka krepa, krepa. Krepa, krepa. Krepa, o krepa, që qa. Dua dhe unë krepa. Do e ti të keqen. Mirë la, mirë. Po miku, po do na nxjerrësh në një plazh o burrë, se u vaposëm, piqëm. Po në plazh jemi, o hapi sytë. Hidhu det, fresko. Këtu? Po këtu, o ku, këtu është magji, është perlë. Po apo na çato. Bobe! Po vete për një minutë jesh i benzinë se me llampë, edhe erdha, okej? Do vonohesh, ha? Do vonohem, jo, aty. Super. Sa mirë. Haj, kaloni mirë! Po mirë o të keqen turi, nuk ka punë pa lodhje, duke sy si punë qefi kjo jona, po ka havalet e veta. I ka. Po vapa. I ka. Po dielli, po deti, deti është, deti të trazon edhe të bën mut fare të them. Sot ishte mirë, e mi gjohë. Mirë. Sot ishte deti vaj, jo morëm ca turista, i gjezdisëm a... Turista, thëmë. Ku turista, i kam lënë në turista. Ishte, ajo zonja ishte. Ishte e mirë shumë. Nuk është se nuk e dua, o doktor, unë e dua shumë gruan, po ka momente që e gënjej. Për shembull, dje i thash që kam punë në zyrë, edhe isha në kinema pash një film vetëm. Ka pasur raste që kam pirë ndonjë birë edhe kam imagjinuar sikur jam i pamartuar, sikur jam pa grua. Shiko, ne gjithkohës bëjmë gjëra që edhe mund të mos i bënim, ë. Po kjo që bën ti nuk është domosdoshmërisht një gjë e keqe. Është si të bësh, si të bësh një vrasje për shembull. S'është njësoj. Është fiks një lloj, është, është e njëjta gjë. Të bësh një vrasje është një gjë shumë e keqe, o doktor. A nëse të zbulojnë, nëse jo, sikur s'ka ndodhur asgjë. Pastaj po të kapën, ndryshon puna. Futem burg, burgu. E di që burg? Doktor, ka ardhur Artani. Artani është në 6. Po ka po, ja 5 minuta se kisha një krizë paniku vlla. Marrë me zotëri. 5 minuta them. Marrë me zotëri. Artani pi shumë mall, prandaj është ashtu. po ka super histori gjithkohë, seriozisht. Ishte një herë në Tajlandë në bordello. E, e di që në Tajlandë E di që në Tajland janë... Nuk janë goca, pra, seriozisht. Tani nuk e dinte. Uh, pas asaj ka shkuar edhe nja katër herë, të tjera dhe, dhe vazhdojnë t'i dalin çuna. Seriozisht. Mendoj se duhet ta duhet ta kishte kuptuar t'i dallonte deri tani. Nëse vazhdoj me... Unë të vazhdoj me hallin tim, Çfarë halli kishte ti? me gruan. O, ça m'u kujtua? Tano! Po ka po. Trego njëherë atë historinë që kam qef unë me ata. Ua, gjoti bona një tre xhuxha, unë la kos ka fillim fundi me kos xhuxha. Me kos xhuxha. Jo, nuk është nuk është nevoja vlla, s'ka gjë, nuk është nevoja. Ja, mos i fol ashtu, mos i fol ashtu tani se. Shiko atë nuk e ka dashur i ati. Plus e tradhton e gruaja me të motrën e vet. Po nuk supozohet të jenë konfidenciale këto gjëra, o doktor. Oh, më fal. Nejse, ti ke një histori interesante? Me xhuxha, me prostituta. Jo, unë me gruan kisha këtë hallin që... E më pas kur s'po na shtyja e me gruan. Shumë histori. Nejse. Mm. Nëse, siç po thoja, nuk është se nuk e dua, po thjesht kam këtë ndjenjën e fajit, o doktor, unë e dua shumë gruan, vetëm në disa momente më vjen që Ah, mbaroi koha. Ra alarmi. Mbaroi koha? Po, po, ra, mbaroi. E vazhdojmë seancën tjetër. 200 euro seanca, s'është asgjë, pastaj çmenduria nuk është se del kollaj, kupton apo jo? Po, jo se ti je i çmendur, ti je i çmendur, unë i çmendur, të gjithë janë të çmendur. Shiko, bashkë do shërohemi. Po, 200 seanca ka pasur. Po. Njerëz që Tano më prit te zyra ti. Po. Lakuriq. Seancën e radhës të premten? Të premten. Në këtë orë? Jo, le nga mëngjesi se të filloj të më zë gjumi, se ky ka nga ato historitë. Eva gruan. Nuk është gjë e keqe, është sikur të bësh një vrasje. E pra. Po, e keqe është kur të kapin. Këtë i thash edhe unë, që vetëm nëse të kapin është. Po iki më mirë. Takohemi të premten. Po ky ka ka shumë probleme, nuk e di ç'janë gjithë këta. Ky më duket se ka të vogël. Çfarë thua? O të vogël o ekstremisht të madhe, nuk di çfarë të them. E, po, ha? Hyre te shtëpia e re, e? Po, po, hyra shkëlqyshëm. Kënaqesh, po e shijon. Ore, flak fale, i kam marrë gjitha me televizora, frigorifera, lavatriçe, po gjitha i kam kompletuar. Sa të vajti, vajti shumë? Po, vajti ca, po, pastaj ti e di që unë s'të fal. Aha, e dim, po. Po janë kështu, janë marka të panjohura këto televizorë, këto po që punën e bëjnë ato në fund ditës njësoj si markat e njohura, çfarë lidhje ka? Po ça, ça marka është për shembull? Po ja, për shembull televizori kam marrë kështu ja, Jalla, markë pakistineze. Jalla. Kap 6000 kanale plus ai. Ça thua? 100.000 lekë e mora fal fare. Lavatriçen e kam marrë Lonqin. Lonqin? Lonqin si papaqi Lonqin? Po, ore, 75000 lekë, 75000 lekë Lonqini. Bëjnë dhe frigorifera, lavatriçe ata se çfarë. Marka të panjohura. Po, po të rini gëzuar, miku. Rrofsh shumë miku. Do vish sot nga shtëpia? Pa që vap. Po hajde, hajde, futi fusim nga një birrë, hajde, hajde, hajde shikoj edhe këto që thash. Po mirë, me çka birrë. Hajde bje për një me, hajde. Ja, mirë se na erdhe, mirë se na erdhe, miku. Ah, mirë se të Mirë se gjeta. erdhe ke kështjella ime. Mirë se erdhe, këtu ri Kingi. Kingi? Kingi. A ti. A, të rish gëzuar. E, rrofsh, shikoj, shikoj, se fola për këtë, kape që këtë vend. Ha? Pakistani? Shumë si ka. Po merr vesh gjë? T'ja bëj gam gam, ama se kur merret djeri me televizorin. E për të unë për të fjetur e dua. Na mbaj çik los çik sa të vetë marr dy bira. Erdhe në shtëpi ore. Si më tha los ky me këtë? A los kështu. Nobody is uh, involving, uh, nobody is of uh, Zati life, Pachi. ऐसा कुछ नहीं या तो फिर आप ये बताओ मुझे कि ये जो मैशोर है तो Ha, po kënaqesh ke Kingi. Të marr vesh fare. Ta bëjmë gëzuar. Kështjell. Hajde ta bëjmë gëzuar, si e do zakoni. Gëzuar. Ore, po i çik si vapo, mo. S'ke marrë një kondicioner. Gjithë kjo shtëpi. E, ka për çik bau bau në aty, shkoj si punon. Opa! Sa kisha pa e dëgjuar këtë? Ky ka për ta nxjerrë Midean jashtë loje, mbaje mend. Ashtu? Është flakë fare. Po, po, s'ftoh hiç, vetëm flakë është. Jo, ky, ky fryn. Vetëm fryn. Vetëm fryn. Po, që mos ftohesh. Po ka ditur ç'ka bërë Franku, miku, nuk bën kot gjëra. Po, po. Po të kishte marrë Midea, për shembull, ta kishte bërë akoma më mirë. Po ça thua, që ta falja unë këtë për 150.000 lekë. Ky ka për ta nxjerrë Midean jashtë loje, o tallesh ti. Për 150 gradë, më mik, do vdesësh, ore. Kush të vdes më? Unë jam i pavdekshmi. Nuk ishe i pavdekshëm, o maço, jo. Po nuk ishte. Të ishte. Ore, keni marrë me veti apo do porositit? Porosisim. Marrë, marrë. Ka marrë. E, unë do porosit një sallatë. Ke piro?